Kemi një ditë të çuditshëm ku thot pejgamberi sallallahu selam kam qenë thot kam qenë thot profet përpara se të krijohej ademi alejhi selam. Pra Allahu i madhërishem e kishte caktu, që në vargun e profetëve ashtu si kur e ka shkruar Allahu i madhërishem dhe e ka caktu në formë të prerë, që dynjaja njerëzimi do të shkojë në këtë vazhd, do të ketë këtë rrjedh, do të ketë kaq profet, do të ketë kështu me radh, do të fillojnë me Ademin e kështu edhe do të përfundojnë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, pra është vulosur që në fillim që para krijimit të krijesave, që para krijimit të Ademit alajhi wasallam, që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam jo vetëm që do të jetë profet, por do të jetë vula e profetëve. Dhe duke qenë se është vula e profetëve, ai është mbyllësi dhe është vula, më fal, vul, do thotë mbyllë, pra mbyllët Mesajë hynor që do të thotë dhej në din një gjukimit nuk do të vi më profet tjetër, andaj dhe shikojmë që profetet e më pashëm kanë paralajmëruar, kanë përgëzuar, kanë siharikuar për ardhjen e Muhammedit s.a.v. në fund të vargut profetik. Madje në Kur'anin e Kerim kemi në formë të qartë Isa i alaihi salam. Pra Isa ka qenë profeti para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe çfarë ka thënë bani Israilve thot ja bani Israil inni rasulullah ileikum o ju bani Israil o ju hebre do thon un jam i dorguri i Allahut për ju. Pra çështja nuk mjafton vetëm kaq. Musaddiqan thot lima ma baina ydayya min at-Taurat. Pra mund ka thonë Allahu xhelel gjele xhelaluhu si profet dhe ju vërtetoj ju vë ati që ka zbrit, zbrit, Zoti, unë nuk e mohoj toratin, unë nuk e mohoj mi fjellë zëburin, unë nuk mohoj asë një, asë një liber të shendë, por jam të pigrish në rjedhen e profetve, dhe dhejisa të kju kanë ardhur shumë të tjerë, për e tyre jam dhe unë, por, ua më besh shiran, bi rasulin jeti mi mba dismu hu Ahmet, në të një dënko, ju përgëzoj ju o beni Israel me një profet, i cili do të mini të dërguar, i cili do të vijë pas meje dhe emrin do të ketë Ahmet. Nëse bëhet pyte për shumë për shikon, a je ka Muhammed pësa Ahmet në gjuhën arabe, në i fjalë të gjithë të emërtime, Mahmudun, Muhammedun, dhe wa, <coughs> wa Ahmedun, gjithë të vinë nga një rëjnë, Hamdun, njëri i lëvduar. Një njëri i lëvduar, dhe ashtu e bërja Allahu Gjellë Gjellalu, vërtet njëri të lëfduar. Pra, kër e përgëzoj, Isai, a.s. Pra, i, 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 për, për, dhe më thonë, profeti i cili ishte për i fundit, për para Muhammedi sasën, i fundit nga të tjeret, por mas ti do të vinte dhe vula, dhe e profetve, sas, e profetve, Muhammedi sallallahu sallam, përgëzoj për te, pse? Për të të regu që, deri sa të gjithë profetet e tjerë, janë dërguar në një kohë të veçantë, në një vend të veçantë, në një popull të veçantë tani unë ju përgëzoj ashtu sikun ka përgëzuar të tjerat që do të vi i fundit që nuk është për një kohë të veçantë nuk është për një vend të veçantë dhe nuk është për një popull të veçantë ai është për të gjithë ai është për të gjithë njerëzit